LZDM sonte do të mbledhë bordin ekzekutiv dhe qëndror të partis për të diskutuar se si do të vazhdoj negociatat me opozitarën vëmëro dhe pëmëne. Zëdhën si kësaj partije, Darko Kajfski tha se presin që diskutimet me partinë e Mitzkoskit të ecin në drejtim pozitiv. Kjo pasi që parimisht vëmëro dhe pëmëne u pajtua me ndryshimet kushtetuese. Odloženo të destvo në ustavnite izmeni zanas e prifatlivo do odrëzhuvanje në na... втората меѓувладина седница, тоа впрочем го има и во преговарачката рамка, така да на вечерашната седница на извршниот одбор и на централниот одбор ќе се дискутира конкретно за начинот и продолжувањето на дискусиите и разговорите со ВМРО ДПО. Поранга ВМРО ДПО мењеја на тога се пресели се да ме помба на такиме тила, курка рефузуар пропозимиње на држимот куштетуесе да јује на фуќеј на момента што венди беат антаре БС. Çuditë është se Kovačevski dënëska drrjitë sostanoci za predlozi što prethodno gi odbi što e dokaz za negova pogrešna procenka bi trebalo da podnese ostavka i zaradi toa i zaradi site krizi vo koi što e avturna Makedonija Sipas deputetata Boris Arbar Ademi Vendi ka pasu rod e çështje më të rënda se këto ndryshime kushtetuese dhe i ka tejkaluar me sukses thotë se ndryshimet janë kusht që Vendi të hapojë në rrugën drejt BE-s e pret që përkat arsye të sigurohet edhe njëherë shumica e nevojshme që të mbahet konferenca e dytë ndër qeveritare dhe që të hapen klasterat, që të hapen kapitujt, sigurisht se nevojitet që të kemi një proces sukses shumë të rumbull me miratim të ndryshimeve kushtetuse. Dhe pres që sigurot shumica e kualifikuar, shumica e nevojshme, për arsye se bëhet fjalë, për të ardhmen e gjeneratave të ardhshme, për të ardhmen e vendit tonë. Kreu i Vomoro dhe Pomenes, Kristian Mitzkos, këtë sa se do t'i pranoni ndryshimet kushtetuese në një qeveri pa bëdin dhe që ndryshimet kushtetuese të vlejnë atëherë kur vendit të jetë antare bëhes.